pas 40 ditësh protest dhe qëndrimi në Bjeshk. Më në fund banorët e Siniçanit arritën që të fillojnë punët për ujësjellësin. Ata gjatë ditës së sotme kanë filluar me punimet dhe për disa ditë u i pishëm do ari në këtë fshat. Vakva beshe rabotnata atmosfera dhe në skavoatorot në Sharplanina. Po 40 dnevën protest, truti i upornos, zhiterite në Siniçane uspeja dhe izdestuvaat start në rabotnit aktivnosti za izgradba në vodovodnata mreža. Vela deka vodata za pijenje elementarna potreba za životot, iako bila potrebna golema požrtvovanost. In me takime që i kemi pasur, arritëm marveshe që të vazhdojmë me punimet. Policia është tërhekur nan, ne jemi duke punur, kemi puna një dit apo dhe ditit dhe mbaron. Kjo do të thotë një arritje e madhe e qëllimit të fshatit Siniçan. Në fund u arrit qëllimi me marveshen që patëm ne si fshat bashkë me qeverinë. Pas çdo mundi, do me thonë, ka edhe një të mirë. Oshtë gjo elementare, oshtë ujë për pije, ne duheshte këtë punë të krim, edhe më në fund e arritëm qëllimet. Izgradbata në vodovodnë të mreža vo selo Tosiničane započa su inicijativa na lokalnite meštani, no po nekoliko te prijavi deka navodno vija sela se sanduvaat so voda od selo Urvić, gradežnite aktivnosti vo Siniçane beja zapreni od strana na policijata. Siniçane spaja pod opština Bogovenje, a 5000 žitelji nema voda za pijenje. Spored podatocite na Institutot za javno zdravje, vodata so koja vo momentov se snabduva selo ne je za pijenje, duri ima opasnost od bakterijata Escherichia coli. Градоначалникот на Боговиња Албин Джемајли за ТВ21 рече дека наредниве денови ќе излезе со дополнителни информации околу договорот постигнат помеѓу жителите, општината и владата.